Spitali Rajonal i Shkodrës ka nisur përgatitjet dhe për të përballuar sezonin turistik, e konkretisht urgjencë gati spitali si një nga repartet që përbahet me fluksin më të madh të pacientëve, sidomos në sinin e verës. Drejtori i Spitalit të Shkodrës, Ardian Dajti, thosë do vendosin në dispozicion stafin mjekësor që të kemi një sezon turistik sa më të lehtë. Në qoftë se njek edhe synimet që kanë për vaksinimin, rritjen e numrave që deri në fund qershorit të arrijë një numër i caktuar, kjo bëhet edhe për qëllimet që të hapin mundësi ose të atë biznesit të turizmit ose aktivitetit të turizmit. Nuk besoj që do të kenë ndonjë ndryshim nga vite të tjera nga ana organizative. Në një qershor ose me 15 qershor, sipas vendimit që vjen nga Ministria e Shëndetësisë, ne do vëmë në dispozicion automjetet tona, stafin, pregaditjen me medikamente që të jetë një turizëm sa më ose stafi mjekësor të jetë në gatishmëri edhe të përballojë nevojave që ka edhe shpresojmë të kenë edhe një turizëm të suksesshëm. Flasim për Velipojen edhe për Thethin. Spitali Rajonal i Shkodrës mbulon disa zonat e veriut dhe përbat me një fluks vizitash gjatë pjesës më të madhe të vitit.